duhet gjithnjë një raport I hapur, transparent, në raport me qytetarët, me komunitetin dhe me gjithë opinionin për çdo vendim që ka të bëjë me hapësirat publike të kryeqytetit dhe kudo, sepse dihet që shkruajnë ndjeshmëri e madhe për shkak të dëmeve të mëdha që janë shkaktuar mjedisit në të kaluarën, por natyrisht që kjo gjithmonë ndihmon edhe për të lënë sa më pak hapësirë për gjithë ata që duan të spekulojnë dhe që dëshirojnë të krijojnë tensionet pa nevojshme.